Qeveria e Kosovës në fillim të shtatorit do të dërgojë në kuvend strategjinë e tranzicionit që parashet përfundimin e mandatit të misionit EULEX. Kuvendi i Kosovës para përfundimit të sezonit pranveror të punës miratoi një rezolutë me disa rekomandime sipas të cilave qeveria e Kosovës autorizohet të përgatisë planin e vet tranzicional deri më 1 shtator për të marrë përgjegjësitë nga misioni EULEX-it deri në qershor të vitit 2014. Driton Lajçi, këshilltari i Ministrit të Drejtësisë Ajredin Kuçi tha se strategjia për përfundimin e mandatit të misionit EULEX përfshin disa pozicione, por që ende nuk janë bërë të ditura. Nga ana e tyre, zyrtarët e misionit EULEX thonë se misioni është vendosur në Kosovë me ftesë të autoriteteve kosovare dhe është mandatuar nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Zëdhënësi i misionit EULEX, Blerim Kresniqi, shpreh se ky mision shpreh dëshirën për të larguar nga Kosova vetëm duke lënë pas institucione të forta gjyqësore. A i shtoj më tej se ky mision është duke dëgjuar me kujdes të gjithë zëra që kërkojnë largimin e EULEX-it nga Kosova. Misioni EULEX e përfundon mandatin në qershor të vitit 2014. EULEX ka shërbyer në Kosovë për krijimin e institucioneve të pavarura, forcimin e tyre si dhe zbatimin me përpikmëri të ligjeve të kushtetutës së Kosovës.